Shën Stefani, kisha ullinjve. Vllai i madh do dash ma bo mos kërce, që unë e me këcy. Në natë. Në natë. Banor tha në pishinë. Jozi hiq mikrofonin, Gjesti kërce. Laert prit kokën. Në vend tani. Ha! Pum koka. E del kokë e re. S'e di, nuk e di. Që të gjithë venë në Budva, në Kotor, në kështu. Unë jo. Sa i bukur është Kotori. Po pra, po atë po të them pra. Po kësaj radhe po vajta do ta takoj atë berberin. E kam kaluar shokun. Se kur ma tha i fillova të dridhesha i tëri. Ne. Ama, si ama të që nxjerrësh fotografinë e gjyshit ai të të thotë është berberi vjetër? Do qullesh, është qull kjo. Është qull Jo, kjo. mërë, Jo, jo. po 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 është qull. Po i kam unë pantallonat qull tani, se aty isha ul. Do e ndjesh pas 20 minutash. Okej. Ça do ti? Jo, sa desha thjesht Me shtri. Me shtre pak shpinën. Si gjithë që shë bojna. Jo, jo. Mere. Po, se po shkoj për marrë, ja, se s'ka Mere. pas ndalin. Po shkoj për Ja, marrë. ja, ja, jo, ripja. Laert, callate la boca. Qa është ajo? E kjo historia që më ka tregu Laerti, më Ti ka ta knaq. ti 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 ta na fto po ipe, si atë nga ta lavatipota. Mos e kthe përgjigje o gomar. Po, çmimi na rrëzohet, a? Na rrëzohet çmimi, a? Po na fikët derën do dali Gjesti me 5 euro. E me mu një mbushje, mushje edhe eci. Para se me eci, po eci. Ne të dy kështu. Para se me eci, Para se me po eci. Po e. Rrofshi që me i shkëllë cigaret. Kjo dhe kur qesh ka një mënyrë shumë të pështirë kur qesh. Ore, si ka mundësi që kjo dhe kur qesh ka një mënyrë të pështirë?